Jo stabilitet lokal dje pas dite dhe në orët e mbrëmjes kishte në pjesët përëndimore të vëndit, veçanarisht në Kërçov, e cila në orët e mbrëmjes u transferua drejt pjesëve qendrore, por është dobësuar për nga intensiteti. Shiu i rëmbishëm ashtu si që informojnë nga Drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim në rrugën magistrale Kërçov-Fohor, në vëndin e quajtur Temulliri, shkaktoj mbledje të ujit vënde-vënde dhe në lartësi deri në gjysëm metër, për shkaktës e cilës komunikacioni ishte kazuar drejt rrugëve anësore. Së bashku me pjesëtarët e njësisë zjarë fiksve, mendimin e pompave është larguar uj dhe për një periudhë të shkurtër kohore komunikacioni është normalizuar. Si pas repartit rajonal të drejtorisë, shiu i rëmbyshëm nuk ka shkaktuar dëme në objekte tjera, përveç në dy automjete të cilat ishin bllokuar në uj dhe shpejt janë tërhequr. Bëhet fjalë për largim të baltës së mbledhur në atë pjesë të rrugës. Drejtoria e ndjeki gjendje në teren dhe për derisa ka nevoj do të aktivizoj edhe forca shtes dhe mekanizm për balafaqim e situatën. Disa shtëpi dhe rrugë janë vërshuar në Kërçov si rezultati shiu të rëmbyshëm që rëmbrëm për gati një orë në këtë rajon. Kryetari komunës Fatmir Dahari tha se dëme materiale ka në qytet, por ato do të tej kalohen. Si pas ti, ka ende shtëpi të cilët kanë podrumet e mbushura me ujë, por pritet arim pompat për të liruar këto hapsira të përmbytura. I pari Kërçovës ndërkaq kritikon koj agjencinë e rrugëve, duke thënë se ata janë neglizhent, me që mbrëmë u bllokua për një kohë magistralja Kërçov-Fohor, ku i arrinte në gjysëm metër.